Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Vuani nga tiroidja, jasi të shpëtoni një mirë duke ngrë në këto ushqime. Hipertiroidizmi është një qërgullim që nëzit tiroiden të prodhoj sa si të te për të ato hormoneve në organizët. Tiroidja është një gjëndër në formën e flutërës që prodhune hormonet të një u rastit të tre ose të katër. Këto hormone regullojnë në përdorimin energjis në organizëm dhe ruajnë e kulibrat të temperaturës dhe ndihmojnë në funksionin e organeve. Falë simptomave që ka, hipertiroidizmi mund të nga trojt lehte edhe me problemet të tjera shëndecore. Si pas të dënave të elit pikom, dër simptomat më të përapurat hipertiroidizmit janë. Rënje e beftë nga pesha, oreksi shtuar ankth dhe nervozizëm, luhatje të hormoneve, e vështirësi në të fjetur, djersitje dhe rahje të shregulta të zemrës, lodhje, dridhje të trupit, dridhje të duarve dhe do bësit të muskujve, e ndje të qafës e të tjera. Trajtimet standartët të hipertiroidizmit janë të ndryshme. Nivellet e larta të hormoneve në trup mund t'je në toksike, Nëse së mundja nuk kurohet, ajo mund të shkaktojë probleme me zemrën, humbje të dëndësisë kockore, e rezik të frakturave e të tjera. Përveç medikamenteve që e me recet nga mjeku, një prekur nga kjo së mundje mund të konsumoj ushqime të caktuara të cilat mund tjene të mira për shëndeti. Zakonisht, për para se të njësë një trajtim, ekspertët rekomandojnë që të njësë një regjim ushqimor me pak i odë ushqimet e përshtachme për hipertiroidizmin janë në këto. Jo di një rol thelbësor në prodhimin e hormoneve të tuaja. Një regjim ushqimor me pak jod, ullë sasina e hormoneve të prodhuara. Konsumoni kripë pa jod, kafeinën pa qumësht, të bardhën e vezës, frutat, arorët pa krip, bukën pa krip, kokoshkat pa krip, të rëshërën dhe patatet dhe mjaltin. Lakrat e vogla, lule lakrat, barishtet, E gra janë të mira sepse pengojnë o tiroidjen që të shfrytzoj jodin e prodhuar në hormone. Vitaminat dhe mineralet gjithashtu janë shumë të rëndësishme në këta aspekt shëndetësor. Një person që vuan nga hipertiroidizmi duhet të marë vitaminat dhe mineralet e dura për të mbrojtë organizmin dhe për të bërë balë këtyre problemeve. E kuri, është një pretyre sepse ndihmon në transportimin e oksigenit në të gjithë trupin të uaj me anë të gjakut. E kurin, e gjeni kryestisht për shumull tek thjerzat, te spinaci, te arorët, te mishi i kuq, mishi i pullës dhe i gjeni, farat, fasulet, barishtet dhe drithrat. Seleniumi është një mineral tjetër i cili e mbron shëndetin të uaj të tiroides. Ky mineral parandalon dëmtimet qelizore dhe mban tiroiden të shëndechmet. Ata e gjeni të këfarat që ja kërpullat, mishi qingjit, i vicit, i pullës, i gjelit, por edhe të korizit dhe farat të lule djedit. Zinku është i nevojshëm për energji e trupit, imunitetin, gjithashtu dhe tiroiden. Ate mund të gjeni kryesisht e qicrat, kokoshkat, mish i vicit, kakao, qingjit, kërpullat dhe farat të kungullit. I për tiroidizmi i do kockat, dëndësia e të cilave duhet të rrimë këmbet me trajtimin e duhur dhe vitaminat D dhe kalcium. Ushqime të pasur me vitaminën D dhe kalcium janë në spinaci, bajamet, lëngu i portokallit, mëlqeja e vicit, peshku dhe kërpullat. Yndyrnat janë në gjithashtu të rëndësishme për regjimin ushqimor të përstachem të një personi që vuan kryesisht nga problemet e hipertiroidizmit. Ndër yndyrat më të shëndechme, ekspertët rekomandojnë edhe vajnë e ullirit, avokadun, vajnë e farave të linit. Sa i përket erzave, ekspertët rekomandojnë në speca djegës, jeshil dhe piperi në zi si një ndihme për shëndetin të uaj të tiroides. Për të ndihmuar në një funksion më të mirë të tiroides, duhet të konsumoni një sër ushqimesh. Ekspertët e fushës të shëndetsis rekomandojnë në disa ushqime që ndihmojnë në mirë funksionin e tiroides. Ato janë edhe produktet e detit. Peshku, gocat e detit, kërkalecat, janë burimet të mira të jodit. Ju keni nevojë për jotë, për një tiroide, akoma dhe më të shëndechme. Me gjitha të duhet të shmangë një ushqime të pasur me shumë jotë, si që janë për shumbullë edhe algat e detit. Produktet e detit janë shumë të mira në këta aspekt shëndecor. Përëndaj, edhe frutat e thata nuk ngelen pas. Fisti, këtë bajamet, farat dhe kungullit janë burime shumë të mira të hekurit. Ato ndihmojnë me shëndetin e tiroides në dë mënyrat. Nuk janë vetëm një burim i mirje kurit, por janë në gjithashtu të pasura me selen, mineral i cili ndihmonë në shëndetin e tiroides. Në vetëm një grush në dit nga këto fruta të thata, dhe të mund të merë një dozën e rekomanduar të selenit të nevojshëm për shëndetin. Në ditën tuaj mund të përshinjë dhe jeshilë dëqet, si spinaci, salata dhe perimet të tira jeshile janë në burim shumë të mira të magnezit, një mineral që lua një rol të rëndësishëm në organizëm lodhja, ngërqet muskulare dhe ndryshime të rakjeve në zemër, mund tje në shenje mungesës së këti minerali. Kripa, gjithashtu është shumë e rëndësishme që të mere në formën e duhur. Tiroidja ka nevoj për jodë që të funksionohi si duhet. Shumë njerës e marin të element nga dieta zakonisht në përmjet peshkut dhe produkteve kryesisht ato të bulmetit. Sigura unë që të përdor një kripë të jodizuar në shtëpi, pasi mund të përmirësoni shëndetin e tiroides në mënyrë të ndjeshme. Tiroidi është një gjëndër në formën e fluturës në pjesën e përparme të qafës. Ajo prodhonë hormone që kontrollojnë në shpejtësin e metabolizmit. Sistemi që ndihmonë trupin të përdore e më shumë energji. Probleme me tiroiden mund të nga ose përshpejtojnë metabolizmin duke ndëryrë në prodhimin e hormoneve të tiroides. Kur nivellet e hormoneve janë në shumë të larta ose të ullta, mund të përjetoni një sërë simptomash. Ju ka plogështia që pa një surdita, jeni nervos, keni shtuar në pesh ose ju bjen shumë flokët, ose ndole kunder ta, jeni me energjik se duhet, djështis një shumë dhe ndjeni në angët, mund jetë faj i gjëndrës i tiroides. Kjo regulatori trupi dhe mendjes në njerë daljesh kontroli, sidomos të grant. Marja e trajtimeve dhe dura shumë e rëndësishme për të shmangur probleme shëndetsore serioze. Kripa Tiroidja ka nevoj për jod që të funksionoi si duhet. Shumë njërës në Amerikë marin të element nga dieta, zakonisht në përmjet peshku dhe produkteve të bulmetit. Siguravëni që të përdojni kripti otizuar në shtëpi, mund të kuptoj duke letzuar etiketën. Gjithashtu në dietën tua i mund të përfshini edhe kale. Ndodhë që edhe super ushimi si kaleja mund të mositaj që i mirë në disa raste. Kaleja është një element që ndihmonë në parandalimin në problemeve të tiroides për të marë edhe element të dëmshëm të saj. Në ditën tuaj përveç ushqimeve që duhet të konsumoni, ka dhe ushqimet të cilat e dimtoj në tiroide, si që është gluteni për shumull produktet e sojës dhe mishrat e tepërt që ndikojnë në përkeq në gjendjen tuaj të tiroides. I për tiroidizmi, një tiroide jo aktive mund të ku rohet vetëm duke mbajtën në në kontrol, por jo përfundimtar. Me gjitha të ka disa ushimet të mira për tiroiden që mund të ndihmojnë për të mbajtur gjendjen tuaj në nivellet të kënaqme. Tiroidja është një gjëndër në formën e fluturës në qafë që kontrolon aktivitetet metabolike duke produar hormone që regullojnë rachet e zemrës dhe djegin kalorit. Tiroidja jo aktive nuk prodhorm një e shumë nga këto hormone duke u shkaktuar në e lodhjes, plogështi dhe stresin e jedën tuaj. Disa studime sugjerojnë nëse shumica e njerëzve që vojnë nga të së sëmundja Hashimoto, lojë me i zakon shumë i hipotiroidizmit, ka nivele të ullëta të vitaminës D krasuar me njerëzit e tjerë. Dozat të ullëta të vitaminës D lidhen me nivele të lartët të antitrupave të tiroides. Këto antitrupa, aktivizojnë në sistemin imunitar për të sulmuar indet e tiroides që shkaktojnë inflamacion dhe vështirësojnë në funksionin e tiroides. Merë një gjashin njësi vitamina D gjdo ditë për të parandaluar inflamacionin, kështu tiroidja mund të funksionojë më mirë. Salmoni është një nga burimet më të mira të vitaminës D, kur një racion mund të merë një 570 njësi vitamina D. Nëse nuk ju pëlqen peshku, mund të konsumoni edhe lëmë portokalli qumësh dhe vesë. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësoj. Të mos të në këshillën nga mjeku i huaj, ose ofru e se i kujdesi të huaj shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prak e ndërve ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të gjonit këtë video, du juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të, të, të.